se ne jem ata që mund të ndryshojmë pushtetin e Shqipërinë. Ne mund të jemi si shqiptarë, ne kemi opinione për gjeopolitike, për krizat tjera ndërkombëtare, por kemi edhe opinione edhe për Shqipërinë, se jemi pjesë e saj. Bile mund të them drejtën, dashuria për Shqipërinë, sidomos e gjeneratave të mia, më herët ka qenë diçka lidhur shpirtërore, nuk mund ta dallon Kosovën nga Shqipëria, them drejtën kështu. Ose një çik më tepër ndonjëherë ato emocionet tona kanë qenë dhe dashuria për Shqipërinë. Dhe tëra kjo tregon që nuk prish punë nëse Lili Lutfi Bilal shpreh një mendim apo përkrah protestat. Unë po tani reagim në djeni një postim e kam parë, ja 2-3 fjalë për drejtanin, dhe me duket një reagim kështu një qytetare nga Shqipëria thotë se ju nuk po na ndihmoni me largu korrupsionin, po na destabilizoni. Për kosovarët e kishte. Dhe mendoj që është tendencë e tillë ndoshta naive ose më të them aksidentale, por jo, nuk kem bëjmë me këtë çështje, ne kem drejtë që ata 100.000 apo nuk kam rësi 50.000 protestues për 24-50 që janë të pandalshëm. Dhe tëra e gjeneratë, nuk po kuptoj njerëz, jem në vitin 2026, nuk jem në vitin 1990 apo vitin 2002-2003. Dhe kjo gjeneratë kërkon që të lirohet hapësira dhe jo ngulfatja e tillë, e cila për çdo ditë në qoftë në Tiranë apo në qytete tjera të Shqipërisë është mund të them situatë jo e mirë, dhe kërkojnë, e shif bëhet Britania e Madhe atje me ndryshim të liderëve dhe kryeministrëve për do thotë një proces i cili brenda javës do thotë ndryshon atë ajo strukturë që udhëheq me shtetin apo me qeverinë. Dhe kjo duhet të jetë një mësim i tillë. Besoj koha e tillë e figurave të cilët në një farë mënyrë tregojnë arrogancën e tyre dhe konsumimin e tyre gjatë mandatit të 4, mendoj që është problematike. E kam se të tham drejtën, një lloj vërejtje që protesta duhet të përkajen, organizatorët e protestës duhet të dalin me platformë të tillë dhe me strukturat e tyre, me njerëz të tyre, me emra dhe mbi emra. Dhe kjo duhet të jetë, ajo protestë duhet të ketë lider. Tham drejtën, duhet të përgatitet edhe për zgjedhjet tashmë, nuk pranoj që ata në qofë se janë edhe kundër majtës edhe kundër djathës, mos të përmeni me emra për lider të tyre, atër duhet të kanë një lider të spostuar i cili duhet të përzgjedhet të përgatitet, dhe me qenë se droja ime është që faktorët ekstern, por edhe intern, mund të na servojnë një ramë të ri ta quajnë thojza edhe për decene tash. Zoti Bilali, mendoni se deri më tani ka pasur ndoshta ndonjë ndërhyrje politike në këtë protestë qytetare që po zhvillohet, duke qenë se kemi parë edhe lider politik, ndoshta të partive të vogla apo edhe të opozitës në atë shesh? Po sigurisht, pushteti ka të infiltruar strukturat e tyre. Bile mendoj që janë jashtëzakonisht agil, me forma dhe metoda të ndryshme me operativcat e tyre. Pushteti ka instrumente të shumta, ka buxhetin, ka njerëz, ka strukturat të cilët mund të paraqiten të ngazllyer dhe protestues bashk, solidarizim me protestuesit, por mund të jenë edhe provokator për qëllime. Kanë qenë disa incidente të lokalizuara dhe të kufizuara, të cilat janë të pasqaruar dhe nuk dihet kush qëndron prapa tyre. Por partitë politike, sidomos në këtë rast disa parti të vogla, nuk aludoj në qëllimin e mirë të tyre, por në një farë mënyrë dëshirojnë të përfitojnë në këto raste dhe të rriten edhe rejtingun e tyre, por edhe votën e tyre për zgjedhje tashme. Sa Shqipëria do të ketë zgjedhje, mendoj. Në një apo një tjetër skenar, Shqipëria besoj për një afat brenda një viti do të ketë zgjedhje të lira, nga se shifet që ky pushtet më është ta quaj në thojza i plagosur rënd, dhe nuk ka gjas që të shif do të akuzat ju përmend më herët edhe ndaj Goxhait, i cili ka lexuar pas kërkesat në emër. Besoj që Goxhai ka dhënë një zonë si qytetar. Patjetër. Me protest, nuk ka marrë ndonjë epitet të liderit të kësaj proteste.
Edhe pse mund të jetë, unë nuk kam dilemat të tilla. Unë flas për njerëz aq sa i njoh, nuk flas për njerëz në narrativin e konspiracionit dhe gjëra ndryshme. Po që se ka fakte për një figurë që është e lidhur me dikon, atëherë janë institucionet e shtetit dhe do të afrojnë fakte. Dhe kjo mendoj që është e dhëmshme dhe goditje që bën ka qenë në vijat e frontit, ajo dihet botërisht ku ka qenë edhe babai i drejtanit dhe drejtani. Por partitë e vogla, mos dal nga tema, mendoj që janë të spostuara që të fitojnë ndoshta mbështetës, por më duket që protestuesit janë bukur stoik që të mos ketë implikim të partive politike. Brenda sa munat, ata nuk kanë instrument që ta ruajnë protestën se kush hin edhe kush del, qoftë të infiltruar me qëllime jo të mira, qoftë edhe nga lider. Më qenë se disa nga liderët muqi atje, pastaj me duket qori edhe një numër eksponentëve të partive, të cilat përfshirë me nga 1-2 deputet të parlament, tentojnë që zëri të shehu po ashtu, tentojnë që zëri tyre të jetë, mund të them, për efekte, qoftë të armës së tyre politike, por mendoj që protestat duhet ta nxjerrë një organizatë politike, një parti politike, një Shqipëri të re, ta quaj kështu, e cila duhet të konkurrojë në zgjedhjet e ardhshme. Si do rrjedhin pastaj proceset dhe votuesit nga do drejtorë dhe ku do ta parashojnë që ta udhëheqë Shqipërinë, atëherë do jetë ajo që sovrani vendos. E qartë. Zoti Blali Ndërkaq, rolin e opozitës pra të Partisë Demokratike të Shqipërisë, si e keni parë në të gjithë përfshirjen në këtë protest, ndoshta ka qenë edhe më pak e përfshirë edhe për shkak se protestuesit në fillim dolën me pankartat Rama Burg dhe Berisha Burg? Ky binom tashti është një sinonim i protestës dhe mendoj që është vërtet të ndahet nga ajo, me qenë se opozita ka kohë që mund të them ajo që ka humbur kredibilitetin, por nuk ka pas masë që bashkangjitet, sepse mendoj që ky votuesi ndërmjetëm në një farë mënyrë ka qenë edhe sabotues dhe i lodhur nga figurat e tilla. Dorën e zemër, Partia Demokratike o dashur të jetë ajo simbolika me cila mund të lunte rolin e një opozite dhe t'i printe protestave, por është pa që fuqia saj dhe mund të them ajo tretja saj nuk garanton që mund ta sfidon Ramën nesër. Kjo mendoj që në një farë mënyre, edhe pse parollat dhe mund të them thirrjet më mirë, janë një pakënaqësi që shprehen ndaj pushtetit, po jo larg edhe opozitë edhe PD-s, sepse mendoj që proceset e brendshme në Partinë Demokratike kanë qenë, mund të them, ndoshta në një farë mënyre kanë shprehur pakënaqësi edhe vetë në antarësinë, dhe mendoj të gjithë këto që nga dorëheqja Bashës dhe rikthimi i Bashës, pastaj problemet dhe polarizimet e brendshme në parti, rezultati dobët në zgjedhje ka treguar që diçka nuk është në rregull me këtë forcë opozitare. Por mendoj që opozita ka nevojë që frontin ta ketë me pushtetin për momentin, nga se në një farë mënyre Rama ka arritur të krijojë strukturat e tilla dhe fuqitë e tilla, e cila është e tërshme të 3 deputet i ketë në 140 sa ka parlamenti shqiptar, do thotë fitues i zgjedhjeve absolut, dhe kjo jo absolut në shumicën, do thotë, e cila nuk është ndoshta e pritur, por problemi ka qenë që opozita ka qenë e fragmentuar. Dhe mendoj që roli i Partisë Demokratike dhe liderit të saj Sali Berisha duket që një plakje jo vetëm politike, por edhe biologjike, e cila në një farë mënyre ndikon në forcimin e Partisë Demokratike, por rivalitetin brenda zgjedhjeve të ardhshme do jetë me një forcë të re. Nuk e di organizatorët ta planifikojnë, nuk jam në dijeni për këtë që të dalin me një forcë politike, por unë besoj që do randi që gjithaj volum dhe gjithaj masë kërkon një përfaqësim. Qartë.
Zot Bilali, mendoni se sot qeveria shqiptare është duke paguar të gjithë koston e skandaleve, akuzave për korrupsion, por edhe mungesën e besimit të publikut? Po kjo është e keqja, shef ata që janë të zhytur në aferat korruptive, dhe nuk janë afera të vogla, janë milion të tërë që kanë shkuar në xhepat e qeveritarëve. Bile është një fjali që në disa vende të vish në të adhësh resorin e një qeveritarë të jesh minister apo ministre, branda 2 muajsh mund të arrish të bësh milioner. Dhe kjo mendoj që kjo ngulfatje e tillë është hetuar, me duket zvërnesin është ka qenë sebepi. Por masa është dhe qytetari në Shqipëri, mund të them drejtën, para unëve të tyre është betonizuar me pallate, rokaqej, ku ja kanë zonë edhe dritën e asaj banesës së shtëpia që ka pas. Dhe kjo nuk është e rastishme që të gjithë ta oligark dhe kjo strukturë janë të lidhur me pushtetin. Dhe kjo mendoj që gjithë ky proces i brisht i hyrjes në lakmin dhe qëroditjen për të glabritur sa të mundesh dhe të hallet e qytetarëve nuk mund të reagojnë, do thotë Shqipëria bën 36 vite nga rrëzimi i diktaturës dhe ndryshimi i sistemit, dhe mendoj që kjo është një një shoqëri me cilën gjeneratat e tilla nuk pajtojnë që të vidhen, të poshtrohen dhe të fyet inteligjenca tyre. Mendoj që këtu është ajo poenta ku kjo gjenerat dhe mendoj që nuk do ketë pushim apo zbeje të protestës deri në rrezimin e qëllimeve